Kjo këtu është një pamje që tregon se si dhunohet një qytetar, ndërkohë që Taulanti zgërdhihet. E ke parë të grushtin, Taulant? Ky djali që rrahin këtu, Taulant, me grushta, është një 19 vjeçar që mbron pronën e vet. Të lutem, ulu. Ka qytetarë që po dhunohen nga policia e shtetit, nga policia private. Dhe vini këtu e bëni teatër. Do t'ju vi turp. Mi që ju kemi vjedhur pronën. Po dhe po ju dhunon. I ke parë video. I ke parë video. Zoti Shehaj, ju heq të drejtën e fjalës. Zoti Shehaj, përjashtoheni nga seanca plenare. Zoti Shehaj, përjashtoheni nga seanca plenare. Ju lutem, ju lutem, ju lutem. Zoti Shehaj, jeni përjashtuar nga seanca plenare. Zoti Qose. Se po përjashton, më thuaj. Do vijoni. Prandaj po thënë. Për çfarë kemi, çfarë problemi kemi? Se jo, ju nuk u përmend. Seanca plenare mbyllet këtu.